është kjo rivjetë shumë 1930. 1930. Po ti jeni në tabela. Edhe 6 vjet i bëni 100 vjet, a? Edhe 6 vjet i bëni 100 vjet. Çi thojmë? A hypum pak? Hajde hypum kër. E shohim. Hajde be bismillah. Vazhdimën e paskat me hir. Sa so shpejtësi ko? Ja 4. As pore gallzona pse a ke çish këto dy brina çdo? Këta brinat e simbolizojnë nalcin. Nalcin. Bjeshkët. Yes. Po dokësh si meksikan, a? A jo. A ki marr? Përshëndetje për krejtjen e me muen dritën, edhe sot këna orë të all-timer show këtu të Olbi Mall, këna me i vizitu veturat, matë vjetra, matë bukrat, kejtë shqiptorëve që jënë që kanë doshë me orë këtu, edhe ajdi me mu, e këqyrim se që kanë me në thunë, qëfar histori kanë me kjerët e tyne, apo ngrejna, së po ngrejna, apo argjojna, jënë matë vjetra, matë ria, ajdi i këqyrim. Qëshje? A je mirë? O, përshëndetje. A pe donë puno? A pe donë me nxitë, apo nxitën? Po e valoj, po nxitën ka pak. Ka pak. Shet nxitët i shka mirë puno. Po mirë. I zhekë sot, a? Sot pak zhekë është, po kërësisht një kokesh. Kë kërriut? Po. Qëfar kërrit? Kë është një kërë Citroën GS i vitit 1979. 79? Po. Në me thonë këtë dy herë sa unë e duka. Nuk e ditë se je. Unë e 23. A, një tamon, herdy. Qatë, qatë. Herdy. Që sa vjet e ki këtë vetur? Këtë kërë nuk e kemi moti, tash e kemi marrë se i kemi bëllë disa kjerë tjera, po arsyja e marrës ti në është se është i vetëmi në Kosovë. I vetëmi në Kosovë. Kjo model. Kjo model. Po. Qka ka dalem kjo për modeleve tjera? Po, kjo është një Citroën një tipit GS, i cilin ato vitet e 70-a, 80-a, o kundër kjerët më të mirat, kjo e ka amortizimin, e ka qohet për rrugëqia, ullet. A mujna me qukë qëtë është? Po mërë mundu me dhe me qume, po. Hajde, bro, hajde, qojna. Po ki, të gjithë shkje? Po, du të me po njerëz, jo veç me nga ngutu folë, du të me po. Na për qatë, i kena për rrugë, du mi po, a? Po, mërë. Hajde. A për shetë u qukë tash? Qukë. Shkjo në nesh, a? Ja, kjo dyshi, që të reshi. Hajde o të reshi. Perfekt është, a? Perfekt është. Këtu do më thonë... Kjo për rrugë kësia, si thojnë, maliore, që kjo është? Si gjithë. Po, kjo bëtë dhe si gjithë. Ka je konti me këtonë? Dhe i ku je konë? O, me këta jemi konë Macedoni, jemi konë Hungari, jemi konë Maltëzi, qështu kemi marrë pjesë në... Klima këtu këtë i punojnë, a? Ja, nuk ka klimë. Nuk ka klimë. Vitet e 70, s'ka pas klimë. S'ka pas klimë. Ja, ja, s'ka pas klimë. Po e ka i farë ftofë, jemi këtë në kalike me ajë kryësisht mirë ftofë. Me të flatë ditë, se zhekë, për shemëll më konë një ditë si sëtë. Po, kënë në Levizje, ku të është kënë edhe fladit. Që për ullët ashtë, a? Po, të është për ullim, për ullët. Falënderit shumë, e ishalla delë ma i mirin botë e zgatë sa ma shumë. Falënderit edhe për ullët. Në lofëshi sa ma mirë. Qare, shofer kukash, dorën zamër, shofer. Për shëndetje, a na i falë një dy minuta? A i lofë. O, po ti? Ja. Jena zhegit na, se si jena lodhë. Rritë që aty, rritë se po hypje edhe në pjane. Hajde. Qëfar bitë vila në gjenë të agërë? Hajde, këshyrëm. Pe jashtë. Që ta qelë? Hajde, qelë ma ti. Av, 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 av. Perfekt, a? Qësh je? Endriti. E, mirë Fidani. Fidani, pe ka të kena? Unë jam pej Deçani. Pej Deçani. Pej Kodralis Deçani. Që sa vjetë e ki këtë veturë? Këto e kom tash një vetë, ne? Që një vetë? Dhe po e kom pru që një një vetë pëjaj Amerike. Pëjaj Amerike? Deshëm, në fakt e kom pru në vjetur vidi këllim. A je dhe në Amerika këtu? Sa e ke morë? Hajde, ka lëzën atë drejtë. Shmimi që? Tap, tap. Gati 30.000 dolar. Gati 30.000. A të karo me investu në i sen këtu? Jo, se e kom morën për një italiani që ajo është kolektor, që i bënë kolekt old cars. Edhe me ato e një pakështu se nuk kushtë Unë sot, kejtë që i kom intervistu, i kom vetë, a ma jepë një kerën me morë nusën.
kur të bëna mu martu. Ama kisha dhonë ti. Ta thonë ai një ju hala. Ton thonë po. Po, tonë po. E kur të thonë, kur të vakti më shkuam marr thonë Allah a di çka jam pak nxon se kam nxon ton po. Ti ama bën çshtu? Po. Edhe ti ama bën, ama jep ti. Ça, e kena intervistën i bëna tri kerrat që kumë marr nusën. Tash ka dhëm ti mu mas po, cilë më vë po atë çeto ata tjetë. Çeto. O kurrë. Pse je marr aklin oltoj me? Valla e zdi, ka herë kom pas qef në to edhe kom pas qef me bo një për qef për vetë. Një për qef për vetë. A e vëzit shpesh të vesh kur të vjen Kosova? Vesh kur vjen Kosova. Apo vjen shpesh në Kosova? Kesh në dhjetore që atëherë edhe që ta shë vi prapën në Korrik. 2-3 herë në dhjetë? Po, 2-3 herë po. Këtu pelan? Po, këtu e lukë. A pja jep në i kujna a hitë s'ki qëvë më ta prejkët? Ja, nuk, unë e se më ashtu fërë ti bom addiktit në to sanë. Si, jam, ja, ja, unë edhe vlazni jam mirë, grahin edhe fëmija vlaute grahin e kërështë. I pas ke knatë që kejdo më thonë. Po jo, se kom dhe të punë, kjo për ishet në rejset prapë, kjo është kjeri vjetë shumë, me, nuk kushtan shumë po, sigurat të tjera. Po edhe bon ka pak me shtim punë, amë po, infrastrukturë në pas ka të mirë, po i shojmë ta... Po, është i matën, po është i matën. Edhe me këto, liresh nisë është për ku dush, po interesant. Pi cilit vetë është kjo? 1930. 1930? Po, ti edhe në tabela të aty është... që është për... Edhe 6 vjetë i bën 100 vjetë, a? Edhe 6 vjetë i bën 100 vjetë. 100 vjetë, do më thonë onë e ku me prit dhe në 2030. Po, në ashtë ta e kom plan me pru edhe i kërë tjetë, nuk e di herë, jam hala... të këqyrë që është mjavë. A bu lodhesh? Jo, ju, shka kini buaj një mirë? Që, pe nga i... Qishini? Pi Gjakovës. Pi Gjakovës, që sa e ki këtë kërë? Këto kam që 15 vjetë. Që 15 vjetë? Po. Qëfar është ka bëna full pak? Kjo është... Shomi që i vjetër, po... Mercedes 230 CL Pagoda. Kjo është vetëm për 2 vetë. Vesh për 2 vetë. Është kabriolet. E ka... Atë tavani në butë që ka aty. Është edhe tavani... Kujne i forti që e thojnë. A hypëm pak? Oh. Hajde hypëm kërë, e shojëm. Hajde me bësh me dojë. Vezmën e pas katë me irë, sa so shpitësi ko? Ja, 4. 4 shpitësi. Po. Edhe rikëfertësi, no? Po, normal. Par rikëfertësi nuk bënë, edhe këtë në ermë rikëfertësi. Ej, far strukturë, far teknike. Po, normal. Apo në kalëzëm pak për qëtu? Qëto, këta këtë kjerë këmë punu vetë, hërë, se unë jem auto mekanik. Vete ke punu, a? Po, Gjakova tje, vlavi më ka pru. Pe i kajta ka pru? Prej Norvegjis. Se lë që të së sëmë po ishëm? Po. Pe i Norvegjis, a ke, ti e ke polirote, e ke njërote? E kom krejt komplet me motorë, me krejt, këta kom pa, qdo sënë që e kom hek në kërë. Ska pas asë një sënë në kërë, asë një shraf, edhe i kom hi prej, asë pi fillimi, do me thot deri, qëtu kosët. So me kushtu që kjo kjarë për shambull, so e monti? Po tash, qësh me të thonë? Qësh me të thonë se këto kjerët e vjetra se cilën ku... Shkojnë të ushtrejtu? Të ushtrejtu, kjerët e reja shkojnë të ra, e këto të vjetra të hypë qmimi, kjo është krejt kontra, do me thonë oltajmerat, kjerët e vjetra shkojnë të hypë qmimi, të rejave shkojnë një bjenë. Që edhe komode edhe gjënë ku ka mushtri, bashkë për shqiptari marrë. Da është edhe i ka uqë për ta prukë. Ani ka uqë. Apo nga ka lëzën? Ajde. A është tirë me majtë këtë? Po. A është tirë me majtë këtë? Po normal që është që kjo sport është shumë i shtrejtë. Kjo sport po thua? Po, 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 kjo sport. Shumë është i shtrejtë se gjdo kërë nuk i ki këtu kërët të gjira. Këto e në kërë shumë të shtrejta. Edhe për që ato kushtojnë shumë më shumë këtine, unë të thashtë edhe parës këtine se cilën herë shkën të hypë vlera, jo të hyra vlera. Ta shqina me menagjerën e marketingu digital të Albi Mall, Adelina Cucaj, përshëndetje Adelina. Përshëndetje. Që shqinë së, që shponi është me tënë këto veturat bukra të? Paj, nuk ka asë në të shimë që poni jemi shumë mirë, dhe me thonë duke pas për asështë të jemi të organizu një eveniment që është shumë i rëndësishëm për ata që janë të apasionuar pas veturave klasike apo automobilave klasik, apo historik, si që po i quajnë. Duhet me përmend, pa tjetër që është hera e dytë që po e organizojmë në Albi Mall. Po, para një viti e kemi organizu vetëm me Oldtimer Prizren. Këta është tjena këtu me kejtë Kosovë. Me krejtë Kosovë. Po, ta është e kena edhe një Albi Mall tjetër. Po. Unë jam i Gjilani dhe vërgit Gjilani zi që së në kanë orë, që a këna me bu? Përmojmë surprizë, po, dhe për Gjilandi që ka interesant. Ok, pëllojnë po. Adhe për... A ta vrojt i synin sot në ai vetur këto, a të pëlqaj ma shumë dhe në një anë kitë mira.
Unë nuk jam shumë e thirrur për me fol për vetura se nuk i njoh bashkë. Okej. Po në përgjithsi, kush çka do që është e bukur për syrin e pëlqen. Ajo tokat, po tokat. Kështu që ka vetura që më kanë pëlqyer. Shumica bile më në. Adelina, faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju. Për gëzimin, për eventin, së paravante shi. Është e rëndësishme edhe një gjë të përmendet, ky lloj eventi do të bëhet tradicional ta shëtutje në Alpi Mall. Çdo vit domethënë gramë. Do të organizohet çdo vit. Kështu që ne si Alpi Mall do të vazhdojmë kontribuojmë kulturë në evente të kësaj natyre, me kënaq konsumatorin edhe të gjithë ata të cilët janë të apasionuar pas veturave dhe gjërave. Kështu që kush ka mujt më ardh këtë vit që kollë ta marr vitin tjetër ju presim. Ose edhe dikon tjetër. Okej. Se ka shurëzu, e shihëm Adelina. Shihëm. Hajde shurëm na i vetur tjetër. Pej ka të kena? Pej dhe qoni. Pej dhe qoni, shau bobur, kej dhe qoni me kerët vjetra. Qa të një pi dhe qonit? Po, që e një për po. Po, ata shok i kia? Po, shok e. Qfar kere është? Kjo është Volkswagen, 1300 kubik. 1971. 71. Që so e kiti këtë veturën? E kam, dhe me dhënë që 25. Që 25 vjetë, a? Qysh e ke marë, pse e ke marë, tek e ke marë, kalzona, po? Po, është pyti Maroki. Maroki, so vjetë i ke posë kërë e ke marë këtë veturë? Po, është një 25. 25 vjetë, a e ke marë shrejt? E ku mbli jashtë, unë jashtë punoj, në Sevilla. Jashtë punoj, po, ku je? Zvicër. Zvicër. E, atje e ku mbli. Atje, po, atje e blenë. Po, atje e ku mbru pe atje dhe e ku mdoganu në atë kodë. Unë e ku më të regjistru me në tabelat regull. A me të regull ta, nuk ka kjo me historika? Ja, so historiki, ki ka tabelat regull ta. Po ki drejt me dalë non stop me ta, a? Muna me dalë, sorry, duku për shkodet. Perfekt, a hypëm pak? Edhe, me po për dëndë edhe. Hajde, hypëm e këshyrën pak, ratin, që shë ka? Vat, kjo është i Marokit. I Marokit. Dejnë sa shkon? Shkon dhe 120 shlirë. Dejnë 120 shlirë, a? Problem, perfekt. Ma torën e pas kamirë, ërë edhe dëgjusit për mengu muzika. Po, po, po. A po bën, a? Po, ja. Perfekt. Shohet, një punën mire, dhe po qëtë për momentalisht që këmë shumë. Kjo, dhe më thonë, lëkura që është e veshtë është pej ditës por, a? Ja, ja, aje kjo është komplet e këmë punu në Shqipëri, e këmë punu para një 6 vjetë. Perfekt, u ka po, a? Me kristin, me dushemi, me këtu me veshë, komplet është e kryme. Në... A hargjën shumë kjo? Sa argjën shumë, 6-7 litra. A na lëshoni rrugën veç pak? Kingi! A fa, një ma. Me na fojtë. Ka u të gjatë me. Ka, që e selu? Selu që kënej, që kënej. Së ndela, ne. Perfekt vëzit më në pas ta. O, ta shkjo është kevi vjetë, nuk është nej kevi ka u vëtë e ka ndonë. Pas ka në ordë. Apo del shpesh me të? Ja, shumë rollë, pak. Shumë rollë, më shtaja bëj 100 km në vjetë. 100 km në vjetë. Se nuk jetoj këtu, për që të ashtuje, s'ka kush me... A këtu pëllen, a? Po, këtu e lojë. Kur t'vjen, dalë për qefi me tonë? Po, dalë për qefi, zakonisht kjo është për verë. Vesh për verë. Për kohët mirë, kohë është kohëa mirë. Normal. Edhe në dëshanë aty nuk ka nej... Nej... Gjo interesante, atë nuk... Te i ku je ku në Maslorgje? Vala prej që e ku mblim Maslorgje, e më ku në Tiranë dhe në Prishtinë. Dhe i në Tiranë, ani, ka vëzit mirë për Tiranë, ka dalë, ka dalë? Ka dalë, po ki nevoj mi dhonë zjarë. Normal, kjo për qefi. Kjo është pun qefi, ka dalë, dalë, pun qefi. Ma së pare, ka zëna, pse a ke qi qëto dy brinat që do? Këta brinat e simbolizojnë në alëcijin, bjeshkët. Po, me gjitha se kjo është gjypi që një kapët që do kun majtë bjeshkët shkonë. Qëfar është? 4x4, kjo është gjypë Amerikanë, prodhimi i 75-ës, me emën e tij Renegade, para vranglerit, që është prodhu mas 77-78-ës. Mas 78-ës. A hypo me këshyrën për imra? Po, mërë pëse jo. Hajde, hypë të janë, hajde, Kingi. Edhe kjo vjene, ka venin edhe kjo. I ka i dje? Unë jem i Sharrit, Komunës Dragashit. Komunës Dragashit. Po. Apo del malë në ka? Në Sharrit, në Sharrit atje jetojmë. Kemi kompaninë turistike Tosa me autobuza, vindërkomtare, edhe për Austrije. Edhe për këtu vendore. Kështu që me këto kum dal, ky gjithë bjeshët e Sharrit ka qëndit. Këto bjeshë e Sharrit. Domthon, në arsin mbitetare e ka arrit çka ke 2400 metra. 2400, çka ka hy? Ka 10 vjet.
Po le, po normalisht. Që është rregulluar, është merë me tuma shumë. Nuk është kjo që ka qenë majrët. Është ka bua atë... A është tira me mirë bajt? Valla, fështirë është. Fështirë është. Se po thë fështirë? Po fështirë se ka pjesë që mo nuk eksistojnë. Ka pjesë që së mund t'i afrojsh asë kundë, asë në Evropas. Që dhe mësë kjo që është prodhim Amerikon. A u dhesh? Qka bon, qka rëgullua? Rëgullua këtë pi të dyrë dhe të mija. Këtë pi të dyrë dhe tua? Qa ku më po këmë me të? E pikurit je mara kleti kështu në kera të lëtaj mera, në lëtaj mera. Po ne si familje jona, në treve në opojës, të parit në treve në opojës kemi pas traktore. Por në traktore? Vitet e... Ti nuk e di. Po dogë është si Meksikana, a? A jo. A ki mara këtë stil? Pa. Me shisher, me mustache. Ku e ki hajde vetë që kjo, a? Kysh, me isho nga Shkodër. A, ki e pas, keni kjerë, perfekt. Qfar kjerë? A mësë, a oje periudat gjelëmonë dhe? Ja, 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 me i vonëshem ishë, me i vonëshem. Si model ishë bërë më heret, por ishë bëndër dhe në vite 60-70. Qfar kjerë? Qfar veturës? Kysh, si të rëjnë Charleston, Charleston që i thojnë të italian due cavalli. Qfar prodhimi o kjoj, cili qëtë? Prodhim frances. Prodhim frances, që so e kiti? Po kjo është tip Citroen. Që so e kiti, e në prënsi? Jo, kjo e ka në prënsi një shok nga Shkodra. Shok nga Shkodra, ti ke ordhë? Unë kam marrë me kështë shokën, se unë jam nga Ulqini, jam kryetari i klubit Oltajmereve të Ulqinit. A, kryeto, a ka Oltajmera në Ulqin, heq? Po ka, ka Oltajmera, ka. Dhe ka edhe kemi edhe një klub që funksionon të 16-17 vite. Pse jeni marak në Oltajmera, në Dragonit? Po si pasion. Si pasion, a? Pasion ma tepër. A him pak mrena e këshyrum, e këshyrum, hajde e këshyrum veturën. Hajde voli këtu. Qërë e farë sistemi me qilderën, a? Hajde voli futu pak. A kjo është keq ështu prodhimin, a o i... Original... Original e po prodhimin, a? Si mas... Atyre pjesëve që ishin. Pjesëve që ishin? Po, ishë bërë komplet original. Ka bërë disa vite, por...